Partia Demokratike e rithemelimit reagoi pas publikimit të dhënave të shoqatës së fasionistëve, ku vetëm në orët e fundit kanë humbur vendin e punës 1200 punonjës fason. Antari i kryesisë PD-s, Eno Bozdo, deklaroi se ky sektor e ka të vështirë të mbijetojë në treg pas zhvlerësimit të euros, aq më tepër kur sipas tij kërkesat e vazhdueshme për subvencione nuk janë dëgjuar nga qeveria. Asnjë rast të dytë në botë kur një sektor është jo për fajtë të tij në një krizë ekzistenciale dhe qeveria realisht nuk e përmend fare këtë në prioritetet e saj. Mesazhi që qeveria i jep këtyre familjeve është i qartë. Në qoftë se s'keni tani, ikni nga vendi, sepse ky nuk është një vend për njerëzit e punës. Na duhen më shumë lekët e drogës se ato i pastrojmë kollaj, sesa djersa e ballit e punës suaj të ndershme. Prandaj ne sot gjendemi përballë faktit se në dekadën e fundit 1 milion shqiptar, afro 35% e popullatës vendit, ka ikur. Zhbërja e Shqipërisë po ndodh përpara syve tanë. Nuk është një skenar filmi hollywoodian, si ai që shohim përdit përfaqësues të kësaj majorance, por një tragjedi e vërtet që shpaloset çdo ditë e mëdhimshëm. Fasonistët nuk janë të vetmit. Profesionistët e lirë që tatohen me 23% nga qeveria, kur biznesmenat e mëdhej tatohen me vetëm 8%, janë gjithashtu një specie në zhdukje. Fermerët po ashtu, sepse jeta në fshat është tashmë realisht e pamundur. Qeveria krihet ndërsa Shqipëria zhbëhet, kudo dhe kurdo herë. Historia na mëson se askush nuk mund ta ndreq këtë përveç se vetë shqiptarëve. Të ikësh nuk është zgjidhje. Kur këtu të gjithë së bashku, me mjetet civile të mosbindjes, mundemi ta përmbysim këtë regjim që po i merr frymën të gjithëve, socialist e demokrat bashk. Duhet vetëm guxuar çdo ditë për të përballur me të. Partia Demokratike është e vendosur në misionin e saj. Ne do të rezistojmë dhe do të fitojmë. Në fund ai që do të largohet do të jetë Rama dhe jo shqiptarët e ndershëm.